Jemi këtu sërish do flasim për protestën e opozitës e cila nis në orën 17 dhe kam mirësi të kem studio zonjën Silvi Bardhi, antare Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike dhe kolegun Anri Bala. Kënaqësi të kem të dyve në studio. Po nis më njëherë me Silvi. Silvi, protesta sot në orën 17 deri në 20, si është plani? Paktën kemi mësuar që janë 5 akse apo që do bllokohen tjera? 6. Po. Si do funksionojnë protestat sot? Do jetë ngjashme me dy mosbindje më parashme, protesta më parashme, përdorin termin protesta apo jo? Apo do ketë diçka ndryshe protesta sot? Do ketë diçka ndryshe patjetër dhe ftoj të gjithë qytetarët shqiptar, ftoj mediat, ftoj këdo që të shikojë se si qytetarët shqiptar janë të pakënaqur me këtë qeverisje në çdo aspekt të saj. Opozita është në protest për çdo problem të cilën sot përballafaqohen qytetarët shqiptar, duke filluar që nga jeta e përditshme, nga shqetësimet të cilat na vijnë nga pasiguria në jetë, nga pasiguria kudo dhe keq qeverisja. Unë dua të shpreh ngushëllimet e mia për një rast të tmerrshëm që ka ndodhur ditë më parë për Martin Canin. Jam detyruar që të flas për këtë rast, pasi një lajm i fundit ka mbërritur se një autor i dytë është identifikuar, por që nuk është zbuluar ende nga policia. Është një fëmijë i cili ka goditur Martin Canin dhe prindrit e tij i ka njëri në BKH dhe tjetrin në SPAK. Dhe ky rast është fshehur dhe kjo ngjarje tashmë po zbulohet her pas here nga media të cilat duan që të zbulohet e vërteta. Dhe ajo që neve jemi të shqetësuar sot është se asnjë qytetar shqiptar, duke filluar që nga fëmijët deri tek pensionistët, nuk gjendet më në situatë normale të jetës së tyre. Pse kanë janë larguar 1 milion shqiptar thimi? Kjo është për arsyeja sepse nuk kanë kushtet minimale në arsim, nuk kanë kushtet minimale në shëndetësi, nuk kanë kushtet minimale në gjendjen e tyre shpirtërore dhe mendore. Dhe çfarë ndodh? Që qeveria sot propagandon vetëm arritjet e saj, po ku janë këto arritje? Nuk flasim vetëm me retorik, flasim si njerëz normal, të cilët jetojmë në këtë Shqipërinë tonë, të shkret, që pas 12 viteve qeverisje të socialistëve, që nuk është më socialistëve, por është e krimit, nuk ka lidhje më me partinë, mendoj unë, nuk ka lidhje më me Partinë Socialiste apo bindjen që kanë socialistët, kanë goditur të majtë, të djathtë, këdo, vetëm për të mbajtur Edi Ramën në pushtet. Ajo që po ndodh sot është se opozita ndodhet në këmbë, opozita ndodhet pas një lufte të jashtëzakonshme të brëndshme që ka qenë projekt i Edi Ramës, projekt për të blerë opozitën dhe për ta shkatruar atë dhe për të humbur çdo emër dhe fytyrë dhe njerëz të bindshëm se ky vend nuk duhet më të qeveriset nga krimi. Sot Shqipëria qeveriset nga krimi dhe jo nga një qeveri normale. Kemi ministra të cilët nuk japin përgjegjësi, kemi persona të cilët shantazhojnë apo tallin nga dritaret e ministrisë, duke thënë mbylli protestën se na mërzitët, pra kemi një qeveri arrogante. Çfarëdo lloj gjëje që thuhet për opozitën është ajo e cila është alternativë që duhet të bëjë ndryshimin në Shqipëri. Dhe ajo që duhet të bëjë ndryshimin është Partia Demokratike bashkë partitë tjera të cilat janë kundër Edi Ramës. Andre, protesta opozitës, dikush mund të thotë opozita, mund të kritikojë opozitën, po opozita protestën, ka edhe fjalën. Çfarë? Vetëm një fjali vetëm pas dalin të protestave fjalë, unë desha të thoja për pjesën e atë që përmendi Silvi, për pjesën e atij djalit që ishte djali tjetër që ishte përfshirë në ngjarjen e trisht, disa ditë më përpara, se po themi që ky djalë ka prindrit të BKS ose SPAK, tani nuk e dim atë përfshirjen e tij në ngjarje akoma, po paktën jo, ajo që kërkojnë besoj të gjithë personat të jenë përgjegjës. Le ta paraqyjmë absolutisht, le ta paraqyjmë si fajtor. Ne po flasim për një kompetencë që SPAK-u dhe BKS-ja nuk ka lidhje me ngjarjen në fjalë. Fal një sekondë, absolutisht, nuk një sekondë, nuk po them se zonja Sirius ka drejt në këtë koncept që po. Por SPAK-u dhe BKS-ja nuk kanë kompetencë ngjarje. Policia që patjetër, duke pasur një person fuqishëm e di se funksionon në Shqipëri. Absolutisht, po nuk e di se sa fuqishëm janë. Le të jenë përgjegjës të gjithë personat që kanë qenë pjesë. Po s'është pak kjo, sepse nëse policia ka shkelur detyrën, të gjitha personat që kanë pjesë me fjalë, do jenë subjekt ligjit për shpërdorim detyre, pra policët që nuk kanë marrë një person, po nuk kanë marrë personin tjetër që është fajtor për ngjarjen, me fjalë për të sqaruar ngjarjen. Për sa i përket pasaj aspektit të protestës sotme, unë nuk kam asgjë me protestat. I ka jam qenë gjithmonë dhe akord për çdo protestë që është bërë, qoftë nga opozita, kur flasim PD, Partia Lirisë ose LSI-a, nuk ka rëndësi, apo këto partitë e tjera të vogla, që gjithë se cili ka zhjithë formën e saj. Ama,
do të jemi koherent ose do të kemi ato pikat e komunikimit që ne diskutojmë shpesh në media që protesta nuk duhet të eskalojë që të jetë e dhunshme. Kjo protestë e dhunshme nuk është problemi se është e dhunshme se u prishën dy kosha mbeturinash apo një stacion në autobuzi se qyteti në Athinë në protestat Digital Athena, nuk është ky koncepti, po besoj se opozita, pra PD-ja, ose partia e tjera mund bëjnë dhe më shumë. Një nga rastet që po flisja paktën më përpara, ose që kam komunikuar shpesh media, që më pëlqeu shumë, nëse e kanë bërë qytetarët, apo e kanë bërë funksionarët partisë demokratike, ose element, ose mbështetës partisë demokratike, në Londër ishte filmimi i kryebashkiakëve të Shkodrës dhe atit malësisë madhe, se ditani se... që i filmuan që ishen pjesë në aktivitetin ku ishve ty. Ajo më duket me qënësishme, më opozit, më mesaj për qytetarë shqiptarë, se sa ajo protesta e brëndshme ose provokimi që u bën nga brënda salës ku ishe Zoti Rama. Ta shimë të gjëkim, mendoj se opozita, Silvin, në këtë sens, mendoj se opozita ka mundësi më tepër për të bërgjëra më të mira, ne nuk kemi tagrin që t'ju japim, asë me i fërë mund t'ju japim këshilla, po nuk mund të bëjmë planet e opozitës, e kryesisht bëjmë atës spinet paktën mesajtë që marim nga partit politike, ju mund t'keni mundësi t'a bëni opozitën më mirë, pa dalë në rrugë, sepse dalë janë rrugë, protestat e dhunshme, për i kaos që në gjykimin tim, si kurse dhe Zotit Berisha, që është së paktën nga intervisa që ishte djemi televizion tjetër, ndoqa që po fisë edhe për pjesën e vendimit gjykatës kushtetuese. Kam pas një, kam par një lloj trullosje sa i përket opinionit publik për vendimin e gjykatës kushtetuese. Vendimi i gjykatës kushtetuese foli qartë. Ishte se zotëria, ishte dhënë detyrim paraqitje, ishte dhënë një mas tjetër që është detyrim ligjor ose vlerëson spaku dhe gjykata kushtetuese tha që pjesa detyrimit paraqitje, sa të përmendohen, pak të në bënë zyrtarët lartë Partisë Demokratike, që anë dhe jurista, që nuk ju lejo e të bënë gabime ligjore ose juridike. Pa tjetër, vetëm të mbaroj dhe ma shpjegoj, vetëm një fjali dhe do të të lejo kohë, se më përbëjës të si në gazetarit. Në atë aspekt, gjykatë kushtetuese foli qartë. Pra, detyrimit paraqitje ishë proporcional si që gjykoj spaku, por pjesa e ndalimit lirisë nuk ishte nevojë si pas gjykimit, gjykatës kushtetuese, të bëhet përsa kos e kufizon të detyrimin paraqitje, por nuk tha që ishte antiligjor. Për blokimin pasaportës? Për blokimin lëvizjes. Pra, gjykatës kushtetuese, duke pas detyrimin paraqitje, kë nuk mund dali ashtu, por nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet se duke pas detyrimin paraqitje, se e këta e perceptojnë faktin që kur të thret o përgjëja, si më rrasë e Zotin Meta, në djenin time ka thritur dy ditë para se ti ishte në Kosovë. Kur të të përgjëja, Zotria ishte në Kosovë. Më kupton, kjo është vlerësimi. Zotin Berisha, më falë, shtrëngimin e masës e ka nga që vetë bëri gjykatën kushtetuese, vetë bëri gjykatën e GJK-n edhe gjithë gjykatë atyre, sa gjykoj. A, unë dhe isha dakord, Silvi, nëse Zotin Berisha do shkonte do të paraqitej, të kopëgjëja e spakut dhe do thoshte që unë për paraqitën për ju për kështeni kushtetuzën dhe në basë procesit unë këtë lojë dhe qojë në gjykatë kushtetuse në këtë sens, po në gjykimin tim unë mendoj se ngriti një kaos për të bërë këtë që përbëjnë deri sot që ka ngellur aty në dritare dhe ka blokuar i vetëm opozitën. Nuk më të ri pa përmëndur mitingun partijak politik të Edi Ramës në Londër, dhe anër tje e quajt e provokim atë të qytetarë. Absolutisht jo. Ishte e dhunshme. Pra, çdo të njëri ka të drejtë që të ngrejë zërin e ti dhe të thot të vërtetën. Pse? Është e vërtet, Edi Rama është hajdut. Nuk ka asnjë gjë. Ka si vendim formës prerë që Edi Rama është hajdut. Po të gjithë e din atë gjë. Ai mund të preket, mund të thotë se kush është hajdut, po hajdut 2 metra pas ka. Silvi, unë po ta them hajdut Edi Rama, ju ndoshta mund ta thonë, po ta them në televizion që është Edi Rama hajdut, mund bëj përgjigje penale. Ishte një, është një, po ta themi do se s'ka vendim formës prerë që është hajdut. Unë jam e lirë për ta thënë dhe nuk e kam fare kompleks për ta thënë. Absolutisht, absolutisht drejtën të gjithë ti merr përgjigjesim për vetën tënde për fjalën e tij. Ne kemi përgjigje dhe e them me bindjen time. Unë nuk e them as që Berisha është hajdut ose kriminal do të televizion. Sepse nuk është. S'ka vendim formës prerë. Sepse nuk është. Po s'ka vendim formës prerë. Dhe takimi i Ramës në Londër ishte një dështim, sepse a i nisi të fliste si një kryeministër, pra ishte një skenar i ti që të fliste si një kryeministër, por përfundoj si një kryetar partia. Dhe po e fliste disa njerëzve të cilët është hipokrizi të thuash, ti kërkosh votën njerëzve të cilët kanë ikur me gomona.
dhe kanë ikur në kushte me kamion. Se dim. Po po e dim shumë mirë sepse kjo është e vërteta, janë fakte, ka pasur fëmijë të mitur, ka pasur fëmijë deri në 7 vjeç, 8 vjeç, 10 vjeç, të cilët kanë hyrë në Gomonë dhe kanë shkuar në Londër për një jetë më të mirë. Nga qeverisja e Tiranës. Kanë ikur me punë. Ata që kanë ikur me shkollë me punë duan të rikthehen, por nuk rikthehen dot sepse s'kan ku rikthehen, sepse nuk e bëjnë dot atë që kanë mësuar, nuk ku ta bëjnë këtu, sepse janë afruar të gjithë njerëzit e paaftë. Por ata që ishin aty. Jo, pra sepse ne jetojmë aty. Ne jetojmë këtu në këtë vend dhe kemi kontaktet tona, kemi njerëzit tanë që jetojnë në Londër. Kanë frikse i paragjykojmë të gjithë ata që themi janë në Gomonë. Atëherë, ajo se çfarë ka ndodhur në Londër është pikërisht figura e vërtet që duhet të ndodhi jo vetëm aty, por kushdo pushtetari që tallet me qytetarët shqiptar. Dhe ata qytetarë të cilët ishin në Londër dhe ngritën zërin e tyre dhe çuan një pankard deri kur kështu, deri kur shqiptarët do të shkojnë me Gomonë, do të paguajnë miliona lekë dhe ato lekë ai rimarin apo se rimarin më, pra të shkojnë në kushtet e viteve 90, kjo ka ndodhur me Edi Rama dhe kjo është e vërteta e madhe. Dhe këtë nuk duhet ta mohoj askush. Në Partia Demokratike në drejtimin e Sali Berishës liberalizoi vizat duke takuar familjet, gjëja më e pakët, domethënë takimi fizik i njerëzve, i fëmijëve me prindërit e tyre, pse pak është kjo? Po tani është shmenduri, të shkosh tani të marrësh rrobat e plaçka, të marrësh familjen, të marrësh fëmijët e tu, ti ndash nga nëpërit nga gjyshrit, ti ndash edhe të ikësh jashtë për të filluar një punë dytësore apo tretësore, këtë e sjell vetëm një qeverisje arrogante, një qeverisje që s'do t'ia di fare për qytetarin shqiptar. Si, po ju keni përgjegjësi në këtë pjesë. Jo, jo, personalisht, po PD-ja ka përgjegjësi, ka një faj në këtë aspekt. Po do jesh në opozitë çfarë? Jo se është në opozitë, po prit pa tani, sepse politikat nuk bëhen, nuk janë politikat 1 vjeçare, 2 vjeçare, as 12 vjeçare të Tiranës, mund të jenë edhe këto, edhe 12 vjeçare të Tiranës. Po unë mendoj se gjithë klasa politike është fajtore, mirë apo keq, pak apo shumë, unë nuk duhet ta relativizoj, sinqerisht duhet ta relativizoj. Por unë mendoj se në gjithë të kohë dhe politika është pak fajtore. Qeveria shqiptare, mungesa konkurrencës, mungesa tregut lirë, mungesa e shërbimit shëndetësor, mungesa arsimit, më fal, të lutem. Të gjitha këto, pra, unë e kam dhirë si anër në të gjitha pushtetet, që kanë qenë, unë e kam dhirë, mungesa konkurrencës është, mungesa e tregut lirë, nepotizmin administrat, me ca dal ka ukë që edhe sot nuk din shkruajnë emrin e tyre, kam dhirë mungesën e shërbimit shëndetësor, kam dhirë mungesën e në arsim, i kam dhirë gjitha këto në të gjithë, se unë tani nuk jam as i vogël, kam shumë vite, po bëj 2 dekada gati që kam marru universitetin, tani si mund të thuash që ne nuk kemi as pak fajtor. Pra më flas për duhet ta lëm, atëherë duhet ta lëm, duhet ta lëm Edi Ramën ende për ministrin dhe do nisi nga sot. Dhe këtë shpurt të cilë e cila nuk e vetëm është duke vjedhur të gjithë. Nuk po them që ai po e lë, o Silvi, nuk po them që ai lë fare Edi Ramën, nuk po e nxjerr nga ky ekuacioni fare unë. Unë po them që kjo nuk është retorik që ti i thua shqiptar, madje me liberalizimin e vizave shqiptarë u dhanë mundësi edhe për të konkurruar në tregët tregjet e botës. Nuk më themi që kanë ikur gjithë me Gomonë. Këtë lloj mendësie shqiptarëve kanë ikur. Ose vetë lutem, edhe në Itali ikin në Amerikë, emigrojnë, e ikin në Kanada. Po zotëri shkojnë për shkollë, shkojnë për. Po sepse kanë pas mundësi sepse quhen europian dhe kanë një pasaportë të cilën e drejtën. Nëse kemi, nuk ka një sistem normal se po ka bërë liberalizimin e vizave. Është një mundësi që u ka dhënë shqiptarët që të paktën shkojnë me viza të tjera ndonjëherë të rregullit. Me viza kanë shkuar si njerëz dinjitos, ndërsa sot shkojnë për bukën e gojës, nuk kanë një sistem shëndetësor, nuk kanë gjithë shkojnë për bukën e gojës, shkojnë edhe për arsim, shkojnë edhe për shëndetësi. Po një pjesë e vogël është ajo që nuk shkojnë dhe kushtojnë për tregë të lirë. Shkojnë janë fëmijët e pushtetarëve sot shkojnë. Ose vetëm tani më sot dalim me sa të njëjtën gjë po them. Anë thotë ajo që nuk ikin vetëm me Gomonën se s'kan bukë, po ikin edhe për shkak të shëndetësisë që është e keqe, ikin për shkak të arsimit që pra jeni të dy njëjtën linjë të pikë, njerëz ikin jo vetëm për shkollë, shkojnë vetëm njerëzit e pushtetarë. Shikoj ti se kur ata shkojnë si zotëri, unë më vjen sa që ikën se njerëzit në siklet për këtë që bëhen për shkuar për gjithë gjë më të mirë, kujdes më të mirë shëndetësor që nuk e kanë këtu, dhe anër po thotë. Kjo gjëja është krijuar në gjithë gjithë pas 90 e këtej pra nuk jo, jo, më ke se në këto 12 vjeçar nuk ka bërë ka krasim sa është e rëndë nuk ka krasim ne nuk po themi patjetër mund të jetë fajin më shumë këto 12 vjet një gjë që unë urrej dhe nuk e unë bezdot realisht kam një sekëldi për këtë qeverisje është ky patronazhimi i administratës. Sinqerisht më vjen për të vjell. Kur shoh njerëz drejtorë ose funksionar të lartë që kërkojnë akoma like, komente, share, të reagojnë nëpër Facebook. Kjo është erdhën ca mish, nëse po them kështu si Barcelona duket, sinqerisht u shokuan se ata vetë më thanë që kishin dëgjuar nga familjarë tyre që i kërkojnë të gjë, ata ngelen sinqerisht të shokuar. Por pse si ka mundësi që një funksionar i lartë shtetëror i detyron punojësit mos merren me punët e tyre, po të harxhojn kohën në Facebook. Komente dhe nata, një kjo është një aspekt se rrash në nivel. Po. Thash ki kujdes. Besoj që ti e di se çfarë do ndodhi ditën e zgjedhjeve apo jo.
Po, ma mërmëndi, ajo se... Qëpar të mërmëndi, ta mërmëndi e që gjitha administrata... Vetëm vdekja është sigurt. Po, gjitha administrata do të jetë në dyert e qendrave të votimit, përse duhet ndodhë kjo? A ka mund të lijen këta njerës të lirë të votojnë si gjithuan? A ka mund si që 12 orë, 24 orë për para të mos shkojnë të japin zarfat me para? Jo gjitha administratat, janë këta që janë futur me nepotizm, që kanë lidhe partijake dhe janë futur aty. Jo të gjithë, se e di kush është gabimi, do të them dhe diçka. Çfarë gabimi bën PD-ja? Më fal, si është zotë PD-ja? Jo, nuk e ka fajin PD-ja. Në retorik, ti je ekspert e komunikimi. Ti nuk mund t'i thuash gjithë administratës, në mendimin tim, në gjykimin tim e fyen, nëse i thua gjithë administratës se ju jeni të politizuar. Ka shumë specialistë, po prit më të lutem, ta mbaroj dhe të bim ndoshta bim dakord. Të cilët heqin nga drejtuesit janë funksion drejtuesit heqin nga punë falë anëri se po të ndërpres. Drejtuesit kanë hequr nga puna varcit e tyre sepse nuk kanë arritur objektivin e tyre. Jo, edhe pse ka fituar, domethënë ka fituar në kutinë e votimit, nuk ka shkuar në rezultatin që priste drejtori. Sepse këta të administratës që nuk janë politizuar, që e refuzojnë këtë qeveri ose e refuzojnë këtë dhunë psikologjike që e bëhet administratës, mund kujtojmë rastin e zgjedhjeve lokale që 15.000 vota ishin kundër zotit Velia, mban mend? Jo kundër, që e çon administratën, administratën thonë zotë. Me detyrim nuk votuan. Por nuk e çon me detyrim se dihej në administratë ato, po shkuan 15.000 vota e kishte abstenim zotëria. Tani pra, ka dhica opozit, një opozitë e brendshme. Unë mendoj se administrata më shumë se nga ne është më sekëllëdhisur, më e mërzitur me këtë sistem. Sepse ne nuk e vuajm sa e vuajn ata. Unë mendoj se funksionarët lartë shëndetësi janë më sekëllëdhisur, mësues, zjarfiks, policë, ushtarak janë më sekëllëdhisur me këtë sistem se vuajn më shumë se sa ne që flasim nga jashtë. Por ne nuk mund t'i bëjmë të gjithë partiak. Unë mendoj që nuk mund t'i bëjmë, unë mendoj që po i përgjigjsoj absolutisht. Po pra, jo Juve, më nuk e kam me ty personalisht, nuk kam gabim që bën PD-ja. Edi Rama, se unë kam gjur retorik, kam thënë dhe me thënë. Kam gjur retorik që thënë, Rama ka ngrit, ka fryrë administratën nga 200 kaq, këto kanë 4 veta në familje, po përse i bëm gjithë sigurisht administratën. Administrata Ramës, bëjmë gjithë sigurinë socialiste. Kjo shumë e vërtetë. Është tjetër gjë, po kanë një përgjigje. Ka njerëz me integritet dhe me moral. Unë po të jem atje, unë nuk dua t'ia di, shkojnë. Ata me integritet dhe ti e them, hajde këtu si zotri, foli çik tani, ti bëj dhe video, edhe e çoj e denoncoj. Mua nuk më shantazhon dot, po ka njerëz që hallëxhi, ka njerëz në nevojë dhe po mi pra shkoni tek ta njerëz Silvi. Nuk do shkoj unë këtë po themi. Ne jemi me ta. Po që jeni ose po them se si jeni. Jetojmë dhe me ta. Po, nëse do ishte Fri Berisha, unë mendoj që do të kjo leitmotivi i Fri Berishës në protesta duhet zhduket. Prisi vendimin e gjykatës, po prit më tani në gjykimin tim. Prisi vendimin, po nuk e keni luftën me Berishën. Nuk e keni në Strasburg. E ka marrë me prioritet çështën. Shumë prioritet, po do mund ta vendosni shpejt sepse janë zgjedhjet përpara. Me fjalin që është kryetari i Partisë Demokratike më të madhe opozitare dhe lideri i opozitës, pra me këtë klauzol. Dhe gjykata kushtetuese për atë që diskutove pak më herët. Dhe shqyqy që zoti Berisha tha kam respekt për gjykatën e Strasburgut, se të presim të vendim tash. Nëse vendoset gjykata e Strasburgut, duhet ta marrin në përshpejtim edhe gjykata kushtetuese. Po nëse flet një zëri me gjykatën këtu pastaj atëri çfarë do thotë zoti Berisha nesër? Kush është retorika që do përdori nesër që këta më burgosën politikisht? Pra unë po them që duke e çuar fokusin te Fri Berisha, humbasim këto elementet e tjera që janë të rëndësishme për protestën. Po më shijon shumë biseda, por Silvi duhet të ndalem pak tek sot. Ti te skenari është ndryshe, nëse mund zbulojmë diçka, çfarë ndodh sot? Gjithmonë ajo që mund zbulohet. Atëherë gjithë Shqipëria do të jetë në Tiranë, pasi ne e dimë shumë mirë. Ja, është vërtetë, kuptoj. Pra do jenë 6 akse. 6 akse, për cilat ne kemi paralajmëruar që do ketë bllokim dhe qytetarët e Tiranës tashmë janë informuar, ashtu sikur se ka ndodhur edhe në protestën para Rencë, qytetarët u informuan dhe u solidarizuan një farë forme me mosbindjen civile dhe un arsyetoj çdo lloj qytetari dhe qytetareje e cila për një arsye apo një tjetër nuk mund të jetë në protestë, e arsyetoj sepse të gjithë janë tashmë të shantazhuar, të survejuar me pamje, me video, me gjithçka dhe në këtë moment kur ne kemi njoftuar pra këtë protestë, mua më vjen keq sepse policia del me njoftimin kudo në media që do të ketë ndjekje penale, ndërkohë që kjo nuk është e vërtetë, sepse ky ligj u propozua nga Edi Rama, i cili dhe ky ligj ra nga gjykata kushtetuese, pra është nul. Pra gjithë ky presioni që i bëhet
qytetarëve nëpër rrjetet sociale, nëpër media, sepse do të ketë ndjekje penale, është një mashtrim kokëkëmb dhe të jenë të sigurt qytetarët e Tiranës, të Shqipërisë kudo, që janë të lirë të protestojnë për problemet e tyre me të cilat përballen çdo ditë. Çdo ditë nuk është opozita këtu për të folur për interesat e veta personale, por është për të folur për interesat jo vetëm qytetarëve, po kudo që ndihet i dhunuar psikologjikisht, ekonomikisht e çfarë do tjetër. Ne flasim me kokën lartë dhe me zërin plot, se kemi të drejtën tonë për të mbrojtur qytetarët. Çfarë do lloj sulmi tjetër që i vihet opozitës është vetëm për të mbrojtur Edi Ramën dhe për ta mbajtur atë në pushtet, gjë e cila nuk do të ndodhë. E kuptoj. Andre, një koment për protestën, ose themi limite. Unë mendoj që tek kjo protesta e opozitës apo tek to ambulancat që çojnë këta të pastaj të qeverisë që kalojnë, të bllokohen apo jo, në fund të ditës ata që dëmtohen më shumë janë qytetarët shqiptar. Kur flas qytetarët e Tiranës apo edhe vendeve edhe qytete të tjera, unë mendoj se kjo është një luftë maca me miu, kryesisht ai që ka bërë spaku sot, edhe do të falenderojmë spakun për deri në farpiki, është që na ka treguar që klasa politike në Shqipëri ose element klasës politike që na kanë drejtuar deri më sot elementet kryesor këta maja e pushtetit kanë qenë ose kanë prirje për të qenë korruptuar, se tani asnjëri nuk është mund të themi vendim formës spre, nuk flasim edhe për këta që janë me edhe në mas shtrënguese ose në mas kufizuese. Për sa kohë spaku e ka bërë këtë gjë, atëherë i takon qytetarëve shqiptar ta ngrenë stegën në atë që në alternativën ose në përfaqësimin që kërkojnë nesër procesin në zgjedhjet e ardhshme 2025. Cili Bardhi, Anne Bala, shumë faleminderit. Shumë kërë si du kisha në këtë bisedë, ju përja bëjë ftesën sërish publike, me që kam su do dojë du kisha sërish, se ishte debat shumë interesant. Faleminderit shumë.